Është e vërtet se pëlqimi apo adhurimi që kanë djegësit ndonjëherë për personazhet e tyre të preferuar e te kalon normalen, megjithatë ka edhe nga ata që pretendojnë jo vetëm se të duan, por të duan më shumë se bashkëshorti yt. Të paktën këtë i ka shkruar një prej ndjekësve, modeles Angela Martinit në llogarinë e saj, teksa ajo i ka pyetur se çfarë sekretesh do të ndanin me të. Të dua më shumë se burri yt, shkruaj një prej ndjekësve fjalinë të cilit Angela e ka zgjedhur ta publikojë me një përgjigje të shkurtër dhe të qartë. Kjo është e pamundur, ishte përgjigja e prerë e Angelës, e cila është me fat jo vetëm sepse ka një burr që e dashuron, por mbi të gjitha sepse nuk ka pikën e dyshimit për këtë. Angela Martini është një ndër modelet më seksi, jeta private e së cilës i bën të gjithë kurioz dhe pas këtij postimi, ndjekësit e kanë cilësuar martesën e saj të hapur. Eleganca, format dhe bukuria e saj janë bërë shkak që Angela Martini të jetë gjithmonë në fokus të mediave roz. Ish modelja shqiptare pa kohë më parë ndodhej prej disa ditësh me pushime në një jaht super luksos, duke tërhequr vëmendjen me fotot e saj seksi. Ajo realizoi një set fotografik për revistën italiane Cleon, të cilët e kanë vënë theksin te pamja e saj. Qëndrimi në Itali dhe rikthimi në mod erdhi pas thashë themeve se Angela ishte ndarë nga miliarderi rumun Dragos Savulescu. Ai ka probleme me drejtsinë dhe për këtë arsye nuk ishin shfaqur bashkë, madje më 10 shkurt mediat e shtetit rumun raportuan sërish për urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar për Saluvescun për të vuajtur dënimin prej 5 vitesh. Bashkëshorti Angela Martinit është në kërkim pasi akuzohet për përfshirje në një grup kriminal me 30 antar, i cili për llogaritë ta ke dëmtuar shtetin rumun me 114 milion euro, përsa u përket disa pronave në Constanta dhe Mamaia. Ish modele direkt pas martesës me miliarderin vendosi të hishte dorë nga karriera si modele, pasi ai i premtoi një martesë të lumtur pa e vrarë mendjen për parat, por vetëm për qejfin. Ata u celebruan gjatë një ceremonie luksoze private në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Angela u shfaq si nusja me fustan të zi. Gjatë një bashkëbisedimi me ndjekësit në rrjetet sociale, Angela vendosi të tregoi së fundi sekretin e saj për një marrëdhënie të shëndetshme në çift me Dragos Savulescu. Dashuria e vërtet dhe shumë seks, ju përgjigj Martini ndjekësës që e pyeti për çelësin e suksesit në këtë fush. Shkodrania seksi e ka kthyer martesën në një show pasi poston shpesh foto dhe video intime me burrin e saj mendje hapur.